Për para se të them se çfarë kemi vendosur së bashku me studentët për të vazhduar për në vimësi, domethënë, mos besimit në rrafshin shoqëror i shtohet edhe fakti që ne kemi një kontratë të fshet në shtetin shqiptar me një ndër kompanitë më të mëdha e cila sjell vaksina në Shqipëri. Dhe çfarë ndodh? Vetëm para pak ditësh, para disa ditësh, Pfizer ka kërkuar lejen për të bërë vaksinën në SBA. Tek fëmijët, më fal, për të bërë vaksinën tek fëmijët në SBA. Ndërkohë që përgjigja e shtetit të SBA-s, pra Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që i ka kthyer Pfizerit është që neve na duhet një kampion me fëmijë për të ditur se çfarë do të ndodhë tek ta fëmijët që tua bëjmë vaksinën amerikanëve, fëmijëve amerikan. Po çfarë ndodh 3 ditë më pas? 3 ditë më pas vjen shefi i Pfizerit në Shqipëri dhe nga dhënat jo konfidenciale, më falë, që ne kemi, është diskutuar për vaksinimin e fëmijëve në Shqipëri me Pfizer, për të quar këtë kampion në rezultatet i kampionin në Amerikë dhe për të parë... Për të bërë sërish eksperiment, ne? Në i farë mënyrë eksperiment. Kështu që këto gjëra, kontrat e fshet, shefi Pfizer që na vjen në Amerika për të marrë kampion fëmijë në Shqipëri... Atëherë, unë personalisht nuk do pranoj këtë vaksinim, që jemi jashtë në gjendje, se je edhe pedagoge, duhet të presim të verifikojmë burimin. Jo, burimin informacionin, sepse është shumë e rëndë, e thonë kështu është jashtëzakonisht shumë e rëndë.